Trecem pe aia ca din machină să te scoi în comitet. Haide, șpeit, Costamonov. Ia Barova și cu să te leai. Scam, 2 minute acum, ca în Barova. Să te vie, gete-te. Păi ești împărtor pe urbra. Cu tot n-am vit drejtoreri, Shokoli, flitet ju? Ka i shumë pas ka zemera ku drejtoj tri me gje. Ja, pyet ashtu ka... Kishe të shita sinin prap nga gjire kolektivit, prandaj. Po ja, ti si thua, ku shë meriton? Po tjetë për mua, Vjolca. Të prishet koha. A mos u shqetsoni, nuk ka prishet kohës. Nga e diti si kur jem buletin meteorologik. Po atë të gjovë mbrëm, dhe jetë kohë shumë e mirë, tha. Të prishet me që të prishet se më qajnë kockat mua. Ahu, sotë, ama, qardo, qardo. A ka mundësi të kalojmë shok qytetar? Po kalojmë, bra, falem të rritë shok. Mërë ka qenë gullë për në rështë. Erë ti pleshim mozës? Ha? Shokje, i lutem atë vazon. Një molinë e shokë, sa për 17? A më bëj një 3 metra basme. Nga kjo? Jo, jo, s'më pëlqen kjo. Kjo s'pëlqen? Jo, s'më pëlqen fare. Po nga kush? Nga jo aty. Po të se me njëri jo me që ka koshëri aty. E marun. Me tërmonde ke? Jo, me tre qerek. Mirë. Boj flokës keni? Po si kemi. Po? Kemi të verdh, kafe, të zezë, të kuqe. Njërë bizele keni? Mba e miro me që, ku e ke mendit? Falve që. Falem derit. Ua vera shse bukur ke basë. Shumë e bukur. Ku e morë më shumë? Këtu të e fruta zarzavatet. Si? Shumë e bukur. Këtu, këtu. A, këtu. A kishte, kishte? Ja, 2000 metra. Sa? 2000 metra. 2000? Shë që ka mund si atë basme që morja i shoku? Ja, të. Nuk do t'i merë një këto? Jo, jo, s'do t'marë gjë. Erdha vetëm për të parë. Sa për kuriozitet. Po ti me që qëfar do të marrës? Asgjë, erdha vetëm sa për të parë, për kuriositet. Më do dhe e duo. Bën shakati, apo? Jo, më seriosisht e ka. A jo, po e po, pa edhe motat e saj që mëndën pas meje. Dhe më thua këshu si pa gjithë keq fare? Më duon më e se më kanë dhanë të yret vetëm. Sa i lishi, më bërë e gjaku nuj. Po ti që po më bënë farnet, uthull po më bënë, Duro me që sa të maroj stashin, duro sa të maroj shkollën, duro. Duro sa të marë edhe një provim? Po nuk duroj do të më dhe një. Po pëse më me që një shoqja ime bëri 15 vjetë dashuri? Mija, e lëmë edhe në martesën kur dalin pension. Në tani duhet të kishim djalin fillore. Jo, po në matur. Pas taj pëse djali dhe jo vajzë. Po e dredh bishtin, vaske. Kush unë? Jo ti jo, peshku. E që e një ti me që... Po gjësë të shpëton pa parë? Ju lutem shok më shpejt. Ja, sa të maroj kjo shoku? Prisë dhe një minutë të tërë, se kam gjithë këto për parë. Po kemi këmi së mua e të bëjë. Ki shumë të drejtë, me gjanë, ki shumë të drejtë. Shëndet, piqiruk. Shëndet, piqiruk. Ore shok, a kam u si të shosh dhe këto orë se mbetet hatri? Mas ma prish. Me gjithë shef po i kam duar të zënë. Po hëtë edhe shkërë edhe se më dhe kutë tërë ditën. Të luaj një qadër. Mos. Shë më bërë, mërë. Shë të bërë. Shë më bërë. Harrojë përse dhe shëtë fysë. Një qadër. Nga vash më shok se nga vrave, këtu shara dhe grave. Edhe unë qadër grash dhe plej më shokje. Shok qytetar, kaloni nga radhe burave. Qadër grash dhe plej më shokje. Mirë, te e shokje dhe Ik me që se kam punë. Ke punë për kap 2 orë që mbaj kolonët atë të mos bjen. Sa herë që vim më huton, ja 1 minutë i rutem. Hajde atë të mos huto ashtu. Dijo mos më përmën takime në orartë punës. Po që orartë punës tani e jashtë orajtë punës. Mirik tani se takojmë bas dite. Oshë që kam mund si të mirë një shpot. U, me që. Urdëro, 1 minutë i rutem, 1 minutë që gje, 1 minutë. Ua, prapë kjo. Po më thiri shqitësja. Dijo në bas dite nuk vidot se kam takime banor të lagjes. I shkojmë bashkë. Se edhe unë kam takime këshiltarën e lagje shokjen Moza. Harrova që jemi në një lagje. E po mos marosh dhe mund dhe një ditë. Po Igor shok se nuk haron shqitja. Êshtë që është e jetë e të enosh.
Moza! Moza! Mo! Moza! Meqe, qëfar kema? Moza? Pan pisko pak të mu? Ja të piskova. Oh, si qenë kam nëndër? Ua, që janë këto paragjykime, Meqe? Paragjykime? Janë kusurët e uniformitetit tuaj, Moza. Pse? Pa shikoj e të vajzën ati? Me atë tipin e quditshëm që vjetë gjanit tënë. Po, po, po. Nuk të ngjan ty ajo? Ta mam si unë. E po të eshme në trojnë? Ta ndaj prisi ti Moza, Moza. Po të thash... Që ne e thash me ati? Që që nga larkë. Mëndja. Eja, eja, këtej. Eja. E pas... Nuk prit një minutë se mbarova. Jo, nuk do të presë. Erat marrë një prezën e punës e do të largohem një këtë marrë. Të vjen keq ti shoferi një shoqe, kështu apo? Jo, më vjen mirë t'jem shoferi një shoqe. Po jo shoferi yt. Nuk të kuptoj. Po të më kuptosh. Në ndërmarrin e njohin të të. Mardhën e tona i din. Ti tani u bore drejtoresh. Unë mbetë shofer. Nuk martohet do të drejtoreshe me një shofer. Me që me shaka e këti se ty nuk të meret veshë? Kësa e të radhe e kam shumë seriosisht. Të lutem shumë jep livrezën e ponës e të i. Po mirë, ne vendosëm që do të martohemi? Vendosëm. Tani me shkrim e tu apo si? Po, me dokument. Me gjerë drejtoresh, ma shkruj. Ja, po ta jap dhe me shkrim. Tjetër gjë çfarë do? Tjetër gjë duhet livrezën e ponës. Po livrezën e ponës tani gjanë pse do? Sepse nuk mund t'jëndrojnë në një ndërmarje burrë e grua bashkë. Ai, kafel! Ai, makinë, se më bërë e kafelin! Kërë, që ke ftofur të keqenë, në pas ka zënë gripit të keqenë. A ka zënë dashuria, mojnën.